Sipas Partisë Demokratike, kalvarin e korrupsionit e udhëheq kryetari i qeverisë, pasi ai nuk zbaton vendimet e gjykatave dhe favorizon zyrtarët krahti. Të flasë Edi Rama për luftën ndaj korrupsionit është si të flasë Fidel Castro për demokracinë. Edi Rama është aleati më i mirë sot i korrupsionit, sepse ai nuk zbaton vendimet e gjykatave. Edi Rama është aleati më i mirë sot i korrupsionit, sepse ka bërë të paktën 1400 tendera me prokurim të drejtë për drejtë pas një garë. Edi Rama është aleati më i mirë i korrupsionit sot, sepse ai lejon sarajet e mikut të tij Kokdhima dhe prish ndërtimet e fukarejve. Korrupsioni nuk gjen mik më të mirë se sa Edi Rama. Kur vota blihet me lek dhe kur me ligj pushohet hetimi i kësaj çështje. Korrupsioni nuk ka mik më të mirë se Edi Rama, kur ministri i tij abuzon me çdo aset shtetëror për dasmën e tij dhe kur pranon dhurata luksi pa deklaruar asgjë prej tyre. Ambasadori gjerman solli praktikën e vendit të tij kur tha se dhuratat s'duhet të jenë më shumë se 25 euro. Por kujt ja thot këtë miku evropian? Edi Ramës apo Erion Veliajt? Sipas deputetit demokrat, korrupsioni është strehuar i sigurt në qeverinë shqiptare, pasi 10 persona me precedent penal kanë kapur postet kyçe të shtetit. Korrupsioni sot në Shqipëri nuk ka nxitës më të madh se sa Edi Ramën, i cili po shkon drejt pushtetit absolut duke kapur çdo institucion të pavarur. Cili institucion i gjunjëzuar sot do të kontrollojë pasurinë e Edi Ramës dhe ministrave të tij? Cila është ajo drejtësi e gjunjëzuar që sot do të hetojë korrupsionin e Ramës dhe njerëzve të tij? Duke renditur këto akuza, demokratëve u erdhi çudi kur dëgjuan kryeministrin që të flasë për betejë antikorrupsion. Të flasë Edi Rama për luftën ndaj korrupsionit është në vetvete një akt i pastër korruptiv.